Atere, shkogojnë verë, u diskutuaj gjëri gjatë, fa ka kohë që diskutohet këto mikrokredive, që janë, si shtot dhe Panosago dhe flotë të tjerë, janë një skemë piramidale, një piramida e... Skema piramidale nëmër 2. Të dyta. Miliona euro dëmë dhe i qydetarëve... 100.000 familje shqiptare i kanë nëmë pengë këtyre gjërave, dhe 20.000 shtetas shqiptarë dhe shtetase janë sot në përdyrët e progurorive për të shpëtuar nga një barë, kanë marë 400.000 lekë rasti konkret dhe i kërkojnë të paguaj sot 1.9 milion, me gjithë se ka paguar një piesë. Ka paguar njërë 1.2, ta një i kërkojnë 1.9 tjera, për 400.000 lekë vjetra. Pra interesi 402%. Po, pa, pa Eurobor mrejna. Do mundohemi të të një skemë, se si kanë funksionuar të gjitha në fakt njëra për tyre, tashmë është e që licenca dhe është në sekuestrë preventive nga shteti në prokuror apo administrator këtë një qërë tjetër, dhe këtu kam shpresit që është e vajzës do t'i zgjithet kër t'i hape në to letrët, sepse vajzës sot ka fatura që ka paguar të gjitha parat në një bank një 2. Po Pa po pra, i kanë thënë nuk e ke specifikuar t'i për qarë. A, po që i morë t'i pra, legët pra që fësë si pas ka specifiku, jipja një me damode jo me speca lekët, edhe ka që marë e punë. Kjo në fakt, ma besoni, një gëzetari mirë, ndoshka pas sa viteve, do të kuptoj që është një skeme dytë piramidale. Qëndroni aty!